Certifikata mirënjohje për gratë delegatë në 70 vjetorin e Kongresit të parë të gruas antifashiste, i cili është përkujtuar në Berat. Në peshën e viteve që mbajnë bisupe, delegatët përkujtuan emocionet e kësaj ngjarje të veçantë. Kur shikonim Beratin, ishim kaq të lodhura, kaq të raskapitura, sa në duke se sigur nuk do të harinim, do të vini. Ne ishim 4 nga brigata e 19. Kemi ndjekur atë rrugë dhe vëllezërit e mi janë vrarë dy, një në Sarajevo, tjetri në Lazarat dhe tjetri në Ripat Kolonjës ka marrë 4 pluma. Deputet të Qarkut, pushtetar lokal, pjesëtar të familjeve të dëshmorve e pasardhës të grave delegate, përkujtuan ngjarjen e gjithashtu, vizituan edhe një ekspozit fotografike me dëshmi që i bëjnë njohon Kongresit të parë të gruas antifashiste.